Rikthehemi sërish në studio, vjojmë të qëndrojmë në MCN Informacion drejt për drejt du të flasim për sportin e rafting në këtë pjesë të tretë të MCN Informacion. Ka patur një pezullim të këtij sporti dhe Federata Shqiptare Rafting ka reaguar, ndërkohë që ditën e sotme ka patur edhe një takim mes Ministrisë së Mjedisit dhe përfaqësuesve të shoqatës pra të Federatës Rafting. Do të flasim në lidhje me këtë çështje me zonjën Alma Spatharat nga Federata Shqiptare e Rafting. Zonja Alma, ju përshëndes, faleminderit që jeni me mua. Përshëndetje, kënaqësi me ju. Fillimisht, zonja Alma, ju keni organizuar një takim, keni arritur një marrëveshje konkretisht për ta shpjeguar çfarë u diskutua në këtë takim me përfaqësues të ministrisë dhe çfarë u arrit. Nëse unë dua ta shpjegoj edhe një herë situatën. Ju dini që Lumi Vjosa është shpallur park kombëtar që prej viti 2023 në mars. Pas shpalljes së parkut kombëtar, janë mbledhur ekspertë ndryshëm për të bërë planin e menaxhimit të parkut kombëtar, me të drejtë. Ndërkohë në planin e menaxhimit, i cili është IGR, përfshin plane studime për florën, faunën, për çdo lloj ndikimi në park, është edhe një pjesë ku është bërë plani i menaxhimit për sportet ujore që kryen në Vjos. Gjatë artimit të këtij plani, ne nuk kemi pasur fare dieni, nuk kemi thirrur për asnjë konsultim. Ata e kanë vendosur rregulloren për sportin e rafting, kajak dhe sporteve të tjera ujore, duke marrë një ekspert të huaj, i cili ka vendosur dhe ka kopjuar planin e menaxhimit ose rregulloren e rafting në parkun e tij në Austri dhe e kanë implementuar për Vjosën. Që këtu nuk është e drejtë, pasi çdo lum ka kushtet atmosferike dhe karakteristikat e tij. Dhe vetëm në dhjetor, në fund të dhjetorit, ne marrim një telefonat nga një përfaqësues i parkut, pasi ishin futur në lum, dhe ata ju keni shkelur ligjet që jeni futur në dhjetor për të bërë rafting, sepse sezoni fillon në 1 maj dhe mbaron në 15 tetor. Dhe ne, së çuditur tham, ne nuk e dim këtë rregull, ata që kjo është problemi i juaj që nuk e dini, sepse këto janë rregulloret e parkut. Menjëherë ne bëm kërkimet tona, studiuam të gjithë lumin Vjosa dhe me ekspertizën tonë, i bëm një letër parkut menaxhimit dhe AKZM-s, me pikat tona, pasi Vjosa është një nga lumenjtë më unik në Europë, ne duhet të konkurojmë me gjitha lumenjtë e Europës, dhe e bukura e Vjosës është që mund të lundrohet gjatë gjithë vitit. Pra nuk ka pse ne limitojmë aktivitetin e sporteve ujore në Vjosë. Cilat ishin konkretisht, zonja Alma, argumente që u paraqiten pra në këtë rregull që nuk duhej pas datës 15 tetor të kishte aktivitet të këtij lloji sporti, dhe cilat ishin kundërshtit pra pikat kryesore ku ju e kundërshtuat me argumentat tuaj këtë vendim? Nuk ishte asnjë lloj argumenti. Thjesht ishin disa rreshta. Ku thoshin, sporti rafting fillon nga data 1 maj deri në 15 tetor, nga ora 9:30 deri në orën 5:30. Numri gomoneve do jetë 2000 në vit. Pikat e hyrjes dhe të daljes janë 1, 2, 3, që të gjitha këto ishin të gabuara. Pra ne kërkuam që në lumin Vjosa është sezoni i gjithë vjetor. Rafting nuk bëhet vetëm në momentet e saktuara që i vendos një vujt profesionale, pra varet nga niveli i ujit, por nuk penalizohet ose nuk limitohet nga sezoni. Dhe disa pika tjera ku ne kemi ngritur këto pika, ndërkohë pas disa takimeve, menduam se u sqaruan gjërat, dhe një nga pikat tona kryesore ishte, u vendos një plan menaxhimi, qoftë edhe i nxituar, qoftë edhe bërë nga jo ekspertët shqiptar, por nga ekspertë huaj, por në radhë të parë... A janë bërë konsultime me ekspertë për këtë vendim? Jo, ne s'kemi fare informacion. Ju thash që në 31 dhjetor të 2025-s, ne marrim vesh që paska një rregullore për rafting.
para 2 ditësh, një nga guidat e zonës, u ndalua nga policia, aty u shqetësuam, pastaj. Me të drejtën ne kemi bërë një mesazh zotit kryeministër, dhe që nga ai mesazh, në mënyrë urgjente u mlodh Ministria e Mjedisit dhe u bë takimi sot me të gjithë përfaqësuesit. Çfarë ndryshoi me këtë takim? Po njërë në radhë të parë nuk do ketë ndalim njërë, as nga policia, sepse nuk është vepër penale të bësh rafting, është një rafting apo kajaku një sport ekologjik, jo motorik, i cili nuk le as një mbetje. Edhe si mund të ndalosh sportin e rafting? Vetëm për shkak të rafting vinë me mira turistë në zonën e Përmetit, të cilët blenë për supermarkete, mbushin makinat e tyre me benzin, pra është një rrjet i gjerë biznesesh lokale që mbahen për arsye të rafting. Ka mbi 10 kompani rafting, ka me 10 guida vendase, të cilët mezi po e presin sezonin e rafting. Ndërkohë që sot u vendos që nisja e këtij sporti, pra do të jetë në datën 1 prill deri në datën 30 nëntor, apo jo? Po. Pra u vendos një datë e re, le të themi. U vendos një datë e re, dhe pse ne ishim për mos patur asnjë lloj limitimi. Nuk e kuptojmë edhe arsyen pse duhet filloj raftingi në 1 prill. Edhe pse jo në jetë gjithë vitin apo në 1 mars. Ne kemi grupe gjithë marsin. Dhe të anullosh grupet, nuk e di si mund të kemi... Pse zonja Alma, pse u vendos kështu? Pra ishte i vetmi kushti negociueshëm nga DTY-ja palët? Pse u pranua nga ju kjo? Në fakt, ministri u kishte dhënë fjalën përfaqësuesve tanë që le ta bëjmë njerë në 1 prill dhe ju a fjalën që ne do ta rishikojmë. Dhe në fakt ka të drejtë, se nuk është se bëhet një rregullore dhe nuk ndryshohet. Ju e dini që edhe çdo ligj gjatë viteve apo jo, ndryshon, përmirësohet në varësi edhe të eksperiencave që ne do kemi. Pra, ministri vendosi në 1 prill, por aman na tha që ju do respektoheni, do rriten standardet e sportit të rafting. A qëndrojnë zonja Alma argumentet se rafting dëmton florën dhe faunën? Dgjoj, çdo gjë, tani edhe ne kur ecim në rrugë, mund të thuhet që dëmtohet toka, apo jo? Çdo makinë që ecën. Të thuash që rafting ndikon në ekosistem, mund të thuash që është një nga ndikimet më minimale. Por aman duhet bërë edhe një balans midis zhvillimit social dhe efektit që mund të ketë një sport të rëndësishëm ekologjik dhe siç është rafting në shoqërinë apo në ekonominë vendase. Tani ju po thoni që ne të ndalojmë rafting, por me çfarë do ushqehen të gjitha bizneset atje, guidat? Si do ta zhvillojmë? Çfarë solli ky vendim? Ndërkohë që ne promovojmë turizmin në Shqipëri gjithë vjetor, hasim me të tilla, unë jam dakord që ne duhet ta pastrojmë Vjosën, se është plot me mbeturina. Ne nuk duhet të derdhen të gjitha ujërat e zeza në Vjosë siç derdhen. Këto janë gjëra urgjente. Apo jo, duhet pastruar Vjosa nga mbetjet, nga derdhjet e naftës, nga hidrocentralet, nga peshkimi me dinamit, nga marrja e inerteve pa kriter. Po ta nisësh ruajtjen e Vjosës duke anulluar sportin e rafting, që kemi 25 vite që mezi e ngrem. Edhe gjithë synimi ynë është ta bënim gjithë vjetor, dhe me thënë të drejtën e kemi grupe në mars, dhe unë nuk di çfarë t'u them tani turistëve. Keni patur anulime e rezervimesh? Po, patjetër. Kemi pasur anullime. Megjithatë, ministri tha që nuk do anulloni këtë vit asnjë. Thjesht do shkoni sepse parku tani ka një zyrë të administrimit të parkut, mund të shkoni dhe shumë qetësisht mund të merrni leje tek parku i Lumit Vjosa. A mund të flasim zonja Alma për një dëm të rëndësishëm ekonomik, le të themi, nga ky vendim? Sigurisht, patjetër.
Patjetër, ne kemi grupe që fillojnë që nga marsi deri në fund dhjetorit. Dhe po përpiqemi se rafting bëhet gjithë vitin në Shqipëri. Pra, ne në dhjetor bëjmë rafting, në ditët me diell, edhe në janar, edhe në shkurt. Se duhet anullohen rezervimet, se duhet humbasin guidat, hotelet, restorantet, supermarketet, pikat e karburantit, lek, sepse anullohet rafting. Është shumë i rëndësishëm rafting në zonën e Përmetit, Tepelenës, Gjirokastrës. Nëse imagjinoni sa i rëndësishëm është rafting. A është bërë rafting një sport masiv? I kërkuar? Po. Preferohet shumë nga turistë vendas, nga turistë huaj, është nga sportet më të dëshiruara, se ne kemi, sepse ne nuk bëjmë vetëm rafting në Vjos, ne kemi investuar në bicikleta elektrike, hiking, kurse gatimi, eksplorimin e kanjonit, rafting, kajak, tek rafting është një mënyrë tjetër e rëshiturit në ujë, po jo me gomonet madhe, po me gomonet lehtë, 3 kilogramsh. Por jo, rafting e i preferuari, më kupton? Sepse... Pra kërkesat janë edhe nga shqiptare dhe nga të huaj. Dhe nga të huajt. Më shumë se sa çdo aktivitet tjetër. Pra njerëzit nuk e blejnë ose nuk preferojnë të rezervojnë ecje, apo bicikleta elektrike, apo eksplorimet e kanjonit, kurset e gatimit, se sa duan rafting. Kryesisht në cilat lume i njenjit përqendruar? Bëhet rafting në kanjonet e Osumit, në Skrapar, në lumin e Vjosës, në degët e lumit Vjosa, në Bëndsh, e cila ndodhen në Tepelen dhe në Drinos në Gjirokastër, por deri në fund qershorit. Drini i Zi është një mrekulli për të bërë rafting. Lumi i Bistricës në Sarand është fantastike për rafting, ka dhe dalje në det, ka dhe 500 metra kanjon që e bëjnë shumë të bukur. Shkumbini mund të bëhet rafting, sepse jo në të gjithë lumenjt mund të bëhet rafting. Në Valbon, për shembull, nga që është lumë me karakteristika të tjera, nuk mund të lundrohet me gomone, por vetëm me kajak profesionist, gjë që e bën të vështirë për turistët, për turistin masiv. Sepse rafting është një sport që nuk kërkon asnjë specifik, asnjë eksperiencë, as mosh. Pra, zonja Alma, çfarë duhet të di një person që ka dëshirë të bëjë këtë sport? Çfarë duhet të di më përpara? Për çfarë duhet të përgatitet? Thjesht të ndihet mirë. Të jetë mirë nga ana shëndetësore, asnjë gjë tjetër. Të marrë një palë rroba baji, të kontaktoj me guida të certifikuara, të cilat respektojnë pajisjet. Të gjitha pajisjet e rafting duhet të jenë certifikuara sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Dhe jemi sigur gjatë rafting se sa duke ecur në rrugë apo duke ngar makinën. A ka kufizime, pra cilët janë ata persona që nuk duhet bëjnë rafting? Gratë shtatzan nuk duhet të bëjnë rafting. Ndoshta njerëz që kanë probleme me tensionin, probleme të rënda që mund t'i ngrihet tensioni nga emocionet, pra vetëm këto specifika. Nuk është se ka ndonjë fëmijët mbi 5 vjeç ne i mirëpresim në muajin maj, 5 vjeç e sipër, prandaj është rafting, prandaj sjell kaq shumë turistë rafting, sepse është një sport i bëshëm nga të gjitha kategoritë, moshat, grupet, e pëlqejnë adoleshentët, fëmijët, prindrit, gjyshrit. Është shumë i bukur për staff retreatet, për team building, se ka ato garat midis skuadrave, midis gomoneve, ose rafting është i bukur sepse nuk ka të bëj me fushin, pra me fushin e krave, apo me fushin fizike, ka të bëj me sinkronizimin. Pra krau i majt, 4 turistët e krau të majt, duhet të sinkronizohen me kraun e djathtë. Dhe 2 turistët e dytë duhet t'i japin në të njëjtën kohë me turistët e parë. Pra, do një bashkëpunim më tepër se sa do forcë. Nëse mund ta themi, zonja Alma, sa kushton një guid rafting? Në Vjos, për shembull. Varet edhe nga madhësia e grupeve, nga sezoni. Në Vjos, për shembull, aktualisht ne kemi 34 euro, që është gati 3.300 lekë të reja.
është i përballueshëm për të gjithë. Në kanionet e Osumit është pak mi shtrenjtë, aty tek 4.000 lekë për person, sepse është më teknik kanioni i Osumit. Kërkon guida më të specializuara, se dhe guidat që certifikohen fillon nga niveli 2 i vështirësisë në nivelin e 3, të 4 dhe të 5. Federata ofron kurse apo trajnime për fillestarët? Patjetër, po Federata ka 25 vite që është krijuar, ka shumë eksperiencë, ne kemi ekspertët tanë, dhe prandaj mua më vjen edhe shumë përqeshur, se pas 25 viteve si mund të vi një ekspert nga Austria apo nga Slovenia, që në fund të ditës sot, ndryshe nga 20 vite përpara, e shikojnë Shqipërinë si konkurrente, që Lumin Vjosa dhe Parkun Kombëtar Vjosa e shikojnë si konkurrente dhe si mund të marrësh ti ekspert të huaj për të vendosur për Lumin Vjosa, por ne kemi ekspertët tanë që njohin çdo gur të Vjosës. Aktualisht ne po flasim, jemi në mes të trajnimeve për guida të reja të rafting. Federata Shqiptare e Rafting e ka detyrim ligjor, por edhe moral, që çdo vit në pranverë të hapi trajnimet për guida rafting. Janë duke u trajnuar mbi 12 guida të reja këtë vit, por e bukur e trajnimeve tona është se ne kemi gjithmonë edhe çuna dhe djem, të cilët vinë nga Europa për të trajnuar në Shqipëri. Por Lumi Vjosa ka një specifik tjetër, është fantastik për të bërë trajnime, ndryshe nga kanioni i Osumit që s'le shumë mundësi apo lumet e tjerë. Pra, trajnierët ndërkombëtar dhe ata të Federatës Shqiptare të Rafting e quajnë Lumin Vjosa, lumin më të bukur për të bërë trajnime. Kështu që djemt kanë filluar të trajnojnë që nga 21 marsi. Në datën 28 mars ne kemi dhe kampionatin kombëtar të rafting në Lumin Vjosa, ku të gjitha skuadrat nga gjithë Shqipëria do vinë të garojnë për të marrë kupën mi i miri, ai mi i shpejti. E qartë. Do të bëjmë edhe një lidhje që të dy hapi emrat e fituesve. Ka skuadra nga Drini i Zi, nga Shkumbini, nga Bistrica. Ka shumë skuadra, mbi 4-5 skuadra e nga Vjosa, se Vjosa është klumi që ka më shumë skuadra, dhe nga kanioni i Osumit. Do shpallen 3 skuadra fituese, vendi i parë, vendi i dytë dhe vendi i tretë. E qartë. Zonja Alma, për çfarë ka më së shumti nevojë Federata e Rafting tani? Mendoj që Federata e Rafting nuk është se ka një... Kemi një shkëputje me zonjën Alma, jemi duke diskutuar në lidhje me sportin e rafting, i cili ishte pezulluar, ose më saktë ishte limituar aktiviteti i këtij sporti në Lumin Vjosa. Ditën e sotshme ka patur pra edhe një takim me përfaqësuesit e Ministrisë. Po, zonja Alma? Jam përsëri në lidhje, ndjes. Federata Shqiptare e Rafting ka nevojë për suportin e gjitha institucioneve, sepse është organi më i lartë i sportit të rafting, i cili e ka ngritur sportin e rafting që në fillesat e veta. I di vështirësitë e rafting, di çfarë standardesh duhet të kenë të gjitha skuadrat, duhet bëj trajnimet e duhura, ta promovoj atë, dhe mbrojtësit më të mirë të Lumit Vjosa janë guidat e rafting. Çdo trajnim që ne bëjmë, pika e parë dhe më kryesorja është respektimi i natyrës. Nëse nuk ka lum të pastër, nuk ka turizëm, nuk ka rafting, nuk ka ekonomi. Pa lum s'ka jetë. Kështu që unë mendoj që të gjitha institucionet duhet t'i konsiderojnë guidat e rafting si rojtar të parkut. Kjo është e rëndësishme. Tjetra e rëndësishme është që gjitha institucionet na ndihmojnë për të rritur standardet, sigurinë në lum. Këto janë gjërat kryesore që ne duhet të bëjmë tani. Njëri që është i apasionuar pas këtij sporti dhe që dëshiron t'i bashkohet federatës tuaj, çfarë hapash duhet të ndjek? Duhet të na shkruaj një email dhe është i mirëpritur. Cilat janë planet e të ardhmes
Pra për vitin e ardhshëm Federatën të Shqiptare federatës. Rafting mund të kontribojnë të gjithë, ne kemi edhe shumë vullnetarë që kontribojnë, ekspertë të ndryshëm dhe të huaj, të cilët japin kontributin e tyre, por edhe për trajnime, për aktivitetet të ndryshme. Federata Shqiptare Rafting skuadrën fituese e çon në kampionat botëror, pra ne garojmë pastaj miri i Shqipërisë garon me më të mirët e botës. Kemi qenë 4-5 herë në kampionat botëror, në Çekin, Francë, në Itali. Edhe është një nga eksperiencat më të bukura, jemi shumë krenar. Ndërkohë që promovojmë Shqipërinë, zhvillojmë ekonomi lokale vendase, zhvillojmë një mënyrë jetese më të mirë për të rinjt, ulim largimin e të rinjve nga vendbanimet e tyre. Rafting sot nuk shifet si një profesion sezonal, por shifet si një profesion i mirëfillt. Dhe kufizimet të tilla nuk fiton askush nga kufizimi i një sporti jo motorik, ekologjik si rafting apo kajaking, apo të gjitha sportet në natyrë. E qartë. Zonja Alma, faleminderit shumë që ishit në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Kënaqësi. Kënaqësi të jem gjithmonë me ju. Ju faleminderit që na jepni mundësi të flasim dhe të promovojmë vendet tona. Mirë, ne shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e fundit ku do të flasim për sport.